لنا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، ولو كره المنافقون، ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله نفعلن درهم أين أوزين الإسلام dhe na e bëri të qartë se shpëtimi vetëm në këtë botë dhe në botën tjetër është Islami. Ai na bëri musliman, na bëri pjesë të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, krijesës më të dashur dhe të zgjedhur të Allahut xhelleshanuhu ve xhellaluhu. Prandaj duhet ta falenderojmë Allahun xhelleshanuhu për këtë mirësi, po ashtu dhe ta kuptojmë se kjo është një përgjegjësi. Përgjegjësi për të cilën do të japim llogari në ditën kur do të ringjallemi para Allahut subhanahu wa taala. Dhe secili nga ne do të del para Allahut dhe do të jap llogari për atë që e ka bënë në këtë dunjë. Prandaj, me qenë pjesëtar i umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është nder i madh. Është nderim nga Allahu subhanahu wa taala. Por obligimi jon ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është po ashtu një detyrë të cilën ne duhet të zbatojmë. Ta shprehim dashurinë tonë ndaj Muhamedit alayhi salatu wassalam, ta nderojmë atë, ta ndihmojmë duke ndjekur sunetin e tij dhe duke jetuar sunetin e tij me zemrën tonë, me gjuhën tonë, edhe me trupin dhe veprat tona që i bëjmë në përgjithësi. Prandaj të nderuar vëllezër, në një hadith transmetohet se Thauban Maula Rasul sallallahu alaihi wasallam, Thaubani radhiyallahu anhu, ka arë një ditë të Resulullah sallallahu aleyhi vesellem dhe ngjyra i kishte ndryshuar, po ashtu në fytyrë i shikohej pikëllimi dhe mërzia, gjithashtu ishte dobësuar. E pyeti Resulullah sallallahu aleyhi vesellem: çfarë ka ndodhë me ty o Theuban? Dhe sa jo përgjigj: ja Resulullah, u përmallova për ty, por përmallimi im u shtu edhe bo maj madhë kur e kuptova se në ditën e gjykimit ti do t'jesh me pejgambert, do t'jesh me të zgjedhurit, ndërsa une ku ta di ku do t'jetë halli im, nuk e di ku do t'jetë gjendja ime dhe ku do t'jetë pozita ime në ditën e gjykimit. Atëherë Allahu Gjeleshanuhu e zbriti ajetin në cilën thot: wa men yuti illaha wa rasul fa ulaike ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Çfarë thot Allahu në këtë ajet? Çfarë na porosit? Thot kush i bindet Allahut, domethënë kush e respekton Allahun dhe urdhrat e tij, dhe kush i bindet dhe i respekton, edhe ndjek rrugën e pejgamberit, këta do të jenë në mesin e atyre të cilët Allahu i ka begatuar, minen nebiin, prej pejgamberve, wa siddiqin, prej besnikve, wa shuhada, dhe dëshmorve, dhe salihi, dhe njerëzve të mirë, dhe këto janë shoqëria më e mirë. Ja ka të regu mënyrën nëse dëshiron ti me qenë pranë meje, dhe mos të jetë shumë e gjatë, mos të jetë shumë i gjatë ajo ndarja mes meje dhe ty, atëherë ndjeke rrugën time dhe bëhu për atyre që ndjekin sunetin tim, sikur se ja ka cekur Allahu Gjeshan në këtë ajetë, besimtarve dhe në Theubanit radiallahu anhu. Të ndëruar dhezër, ne vetë vetën shpesher duhet të vendosim në test. Cilë është e testi? Sa ne ndjekim sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam?
sa e mësojmë ata që na ka arë prej Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem dhe sa i ndjekim ato porosi. Prandaj sot edhe vetë vetën edhe juve dhe të mundohëm që t'ju vendosi para një testit, i cili është test i cili do të na tregon sa ne në të vërtetë ndjekim rrugën e Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Jo në tre porosi që na kanë arë nga Resulullah. Ky test nuk do me thonë se këtu do të japni përgjigjen. Kjo është përgjigja që ju vetë vetë do t'ja japni kur të vetmoheni dhe kur të filloni të mendoni se ku e kam pozitën dhe si e kam hallin me ndjekjen e sunetit të Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem në këto tre porosi: idha kumte ila salati fa salli salata muwaddi'in. Kur të qohësh për me fal namaz, atëherë fale namazin sikur ai i cili përshëndetet, largohet përfundimisht nga kjo dunja. Sa ne namazin e falim në këtë mënyrë? Sepse ai i cili del në ndonjë rrugë, niset në ndonjë rrugëtim, i cili ka shpresë që të kthehet, me siguri se gjendja e tij është ndryshe nga gjendja e tij si përfundimisht ndahet dhe largohet. Nëse bëhet fjalë për largimin nga kjo dunja, për një largim pas të cilit nuk ka më kthim në këtë botë, një largim pas të cilit ne do të vetmohemi vetëm me veprat tona në varr, edhe do të ringjallemi vetëm me veprat tona në ditën e gjykimit, atëherë me siguri se gjendja e tij që falet me këtë ndjenjë, me këtë emocion, është ndryshe nga i cili falet vetëm formalisht sa ta për ta kryer obligimin që e ka, edhe mendon se është diçka që është pjesë e rutinës së përditshme. Prandaj të kemi kujdes, ta shikojmë vetveten tonë, sa namazi ynë që e falim është namazi atij i cili përshëndetet, largohet nga kjo dunja, edhe përshëndetet me këtë botë në të cilën më nuk ka kthim pasi që të largohet prej saj. Testi i dytë apo porosia e dytë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është: wala takallam bi kalamin ta'tadhiru minhu gadan. Mos fol fjalë për të cilën nesër do të arsyetohesh apo do të pendohesh se e ke fol. Gjuha është begati e madhe. Allahu na ka mundsu që të flasim, të komunikojmë mes veti. Edhe na ka mundsu që nëpërmjet gjuhës të bëjmë ibadete madhështore, sikur se është përmendja e Allahut, sikur se është leximi i Kur'anit. Por gjuha në të njëjtën kohë është një rrezik shumë i madh. Nga se nëpërmjet saj bëhen edhe shumë mëkate të mëdha, sikur se është gibeti, sikur se është shpifja, sikur se është ofendimi, sharja, fyerja. Kretë këto, gjera janë test për neve. Ti, o besimtar, i cili Allahu ta ka mundsu që të flasish, sa e kontrolon atë që e fol? Sa e vendos në kontrol gjuhën tënde për të cilën veçanërisht në ditën e gjykimit shumë njerëz do të pendohen? Muadhi radiallahu anhu një ditë e pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për këshill, dhe ai i thot në fund të asaj këshille: e fela edulluke ala me laki dhalike kullu. A do, o Muadh, me ta tregu cila është çështja ma kryesore prej këtyre çështjeve që ti thash? Thot po, o i dërguari Allahu, dua ta dëgjoj këtë. Thot emsik alejke hadha. Ndale, frenoje, kontroloje gjuhën. Atëherë Muadhi thot: ja Rasulallah, e nehnu le mu akha dhune bimma në te kellem. A ka me na marë Allahu Gjereshan në logari për atë që e flasim? I thot pejgamberi: the kilet ke ummu ke ja Muadh. Mjerë për ti, o Muadh, a nuk e ke kuptu se shumica e njerëzve do të tërhiqen zvarë në zjarin e gjehenemit me ftyrën e tyre dhe me hundën e tyre për shkak të asaj që e kam fol? Shumica e njerëzve do të tërhiqen zvarë në gjehenem me ftyrat e tyre, që është pjesa më e ndershme. Ka ndalu pejgamberi sa më goditjen e ftyrë, sepse është pjesë që e ka kriju vetë Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu edhe e ka ndëru. Me atë pjesë do të dënohën në zjarmin e gjehenemit për shkak të fjalëve që i ka thonë. Pra ndaj edhe ne, ta testojmë vetë vetën, sa flasim çështje për të cilët nesër, ajo nesër është dita e gjykimit, do të pendohemi, apo do të mundohemi që të arsyetohemi. Shumica e mëkateve, të gibetit dhe të përgojimit edhe të shpifjes, jonë mëkate për të cilët Allahu nuk ndërhyn, e lenë mes dy robërve të cilët kanë përfol njëri tjetrin apo i kanë shpif njëri tjetrit. Nëse do një falë, nëse do nuk e falë. Prandaj të kemi kujdes prej fjalëve që i thojmë, sepse me të vërtetë është një rrezik shumë i madh.
Edhe këshilla e tretë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo testi i tretë është wa ajmi il ya'sa mimma fi aidin nas. Humbe shpresën nga ajo që e kanë njerëzit. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tregon një kuptim të ngjashëm me këtë. Kur e pyet një prej ashabëve si më ndasht Allahu ka thonë uzhud fi dunya yuhibbuka Allah, bëhu i modest dhe i përmbajtur në këtë dunja ka më dashur Allahu. Pastaj thot, nëse dëshon që me dash njerëzit, atëherë mos e qo syrin tënd me gjelozi, mos e qo syrin tënd me haset, ndaj asaj që e ka njerëzit. Por bëhu i kënaqur me atë që ta ka caktu Zoti i gjithësisë, sepse dituria e ti është absolute, dhe ajo që ta ka dhonë Allahu është ma e mirë për ty, Allah e ka ditë se ajo është ma e dobishme për ty. Prandaj, nëse ne mbështetemi tek Allahu xhaleshan, nëse e kërkojmë furnizimin prej Allahu xhaleshan, duke i bërë edhe sebepet që Allahu i ka lejuar në këtë dunjë për furnizim, kjo është ajo që është më e mirë. Jo me lakmu diçka që ka dikush tjetër, edhe me mbështet tek njerëzit, sepse njerëzit që kanë lyp, kanë qenë lypsar në këtë dunjë, pa arsye. Thot në ditën e gjykimit, Allahu ka me ringjallë dhe nuk do të kenë asnjë copë mishi në fytyrat e tyre, vetëm ashtë. Ka me i dalu se këto kanë qenë njerëz të cilët kanë hecë në mes e njerëzve edhe pa nevoj kanë kërku. Nuk kanë dash me punu, nuk kanë dash me u angazhu, edhe kanë jetuar duke lyp dhe duke kërkuar prej të tjerë. Prandaj të ndëruar vlezër, dashuria e pejgamberit dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një dashuri që ne duhet ta vërtetojmë me vepra. Me fjale kemi vërtetu, por ajo që kërkohet prej neve është ta vërtetojmë me vepra në të cilët do ta shprehim se ndjekim sunetin e tij, se ndjekim rrugën që na ka tregu Resulullah sallallahu alaihi wasallam, sikur se thot në ajetin e njohur kul in kuntum tuhibbun Allah fattabiuni. Thuaj nëse ju e doni Allahun, ndiqeni rrugën time. Yuhibbukum Allah, ashtu do t'ju dojë dhe juve Allahu xhalla shanu wa xhalla jalalu. Allahu na lutet që na mëshiron, Allahu na lutet që na udhëzon. Allahu na lutet që na tregon rrugën e drejtë dhe ta ndjekim atë dhe të na largon nga rruga e gabuar. Allahu na lutet që na ringjall së bashku me pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe të na bashkon me të në xhenetul firdausil ala, në xhenetin më të lartë. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.